Societatea Humanitare Medvegia, meselin Zvicër, ndihmoi familjen Aliu, familjen 6 antarëshe, nga fshati Gjilekresht i komunës së Medvegjës, atë cilës i udogjë është shtëpia ndërtuar me mund së bashku me ushqim për kafshët. Mjetet financiare i adorzoi në emër të Societatës Humanitare Medvegja Meselinë Zvicër, kryetari i saj, zotëri Zymer Hajrullahu, së bashku me komisionin e Societatës, profesore Hamdi Halimin dhe Haki Kadriu, të cilët jetojnë dhe veprojnë në Medvegjë. Faleminderit bre, pe mas pori pe jose, pe shëqote, që kjo në kanë dhullë, po në kanë djekësit, kjo shpia, po mërës, i shymi në kanë, mas shumë ti më ka dhimë të taj se për të tjera, hajde të qeshë. Si shëtë se kjo më dhja gjinit e familja e misli Maliu të Gjilekresht, tu e kemi dhe antarin e familjes, të cilët ju do të shtypia dhe ju djegë dhe ahra e baktive. Unë si kryetari shoqatës po të dyshirë dhe vëmbetin që të vizitoj këtë familje, se me të vërtet gjendja të ka është shumë e ranë. Familja Aliu ka nevojë të vazhdueshme për mbështetje në sigurimin e ushqimit për paktin, në sigurimin e një shtëpie, e cila është plotësisht e djegur dhe e rrëmuar, në kurth me mundësi që të mbetet dhe të mbijetojë në trurin e tyre. Familjare, pas kam betur në qilë të hapur me 6 antarë të familjes. E na si shoqatë, u munuam të paktën një azbut me ndihmu së pakti për ushqimin e baktive, por nuk është sa ka nevojë familja për ta ndihmuar. Për njerë u dha muru kë.